kolegen dhe gazetare në Gresa Bardhecaj. Të ndërruar shikues, ashtu si që rëndom jeni mësuar të na shihni aty ku qytetarët ta kërkojnë për të raportuar problemet e tyre, sot jemi në komunën e Prizrenit, këtu ku një mërgjimtar i cili vije nga Gjermania për pushime, ai ka humbur dokumentet e ti të Gjermanisë dhe të Kosovës pasardhjes së ti këtu, e që ja kam pamundësuar rikthimin e ti në Gjermani për të vazhduar aty jetën dhe për të vazhduar punën, dhe si përpasoj tash e gati 2 muaj, si që thot, ai ka mbetur në Kosovë, pasi që institucionet këtu nuk kanë arritur që t'ja ofrojnë një zgjidhje për të u rikthyer sërish në Gjermani. Mirë po, për më shumë, do t'na tregoj vetë zotri Naser Krasniqi. Zotri Krasniqi, atëherë na treguat më parë pra problemin që keni, mirë po për ta shtjelluar edhe më tepër, na tregoni pra si ka rrjedhur e gjithë problemin që keni tash e 2 muaj pas humbjes së dokumenteve tuaja. Unë kam ardhë, kam ardhë këtu me 17 gusht dhe kam pas afër 3 javë këtu me nejtë dhe pas taj më këthy. Kom ba më këthy për Gjermani, kom pas që dokumenti më ka hupë pasaporta edhe lija qëndrimit e Gjermanisë. Atëherë kom apliku, kom shpallë pavleshme në gjitha pasaporta një javë ka zgjatë. Aty nuk shka në kohë në pasaportën, më kanë dhënë mbrenë një javës, parafërsisht. Në Gjermani kom kërku pe organeve kompetente, komunës, aty nga vi, i kom tregu rasin edhe më ka thonë s'ka problem. Ne t'i qojmë me email, gjitha me email, dhe pastaj mundisht ti me ullëtu, jenë vendin tanë. Okej. I kom marrë ato, dokumentat që shmi kanë qua ato, do i kam këtu, do nuk i kam. Edhe dy herë kom tentu në aeroport Prishtinës, jo që s'me kanë leju me shku, por nuk kanë pas dëshiras me full me mu. Shka t'kanë thonë kur ke i shku atë? Atje më kanë thonë, nuk e marrëm këtë përgjështësi, nuk e rezikoj punën. Për çfarë rreziku është, kur e kam pasaportën, jam qytetar i juaj, i Kosovës, çka rrezikoj? Kam dokumentacionin e Gjermanisë, i kam gjitha kopitë e Gjermanisë, çka garanton Gjermania për mu, dhe shkruj ke shumë mirë dhe shkruan këto, që ky njeri nuk ka arsye të nalët, askund, ky njeri ka lejen qëndrimin përgjithshme në Gjermani, po sa të vjen në Gjermani, na jap mi original këto si që në Gjermani. Ska asë një arsye mundal. Thesha, unë i lutësha që me shefin bisedoj dhe një përkëthës që din që e kupton pak gjunët e shef si shka po shkrun, dhe a jam qaj njeri apo jo, me gjithë se ata mundëshin me po edhe në kompjuter se kom ardhën në atë aeroport, po nuk i interesej këtë. Parën herë, tentova dytën herë, apet mas një njave, apet e kom prëvu, njëtin problem, qëtër njeri prej aeroportit, po i njëti, i dyti më tha, shkon në polici në altë, në qofë se ata të lejojnë, për neve së është problem. Shkova lartë në polici, ata më thanë, nuk është punë e jona, aty do të kofitartë me vendosë, dhe ata më largun për aty. Atër vendosa me shkun Kroaci, me ndova që është Kroacia në Evropë, dhe thash ata i kuptojnë, po akten dikush jo përkëthen edhe më lejojnë. Në Kroacin kufi me Serbin atje lartë, edhe ata me këthim, tha shkon vendin tanë, tha ku nuk kalëshu Prishtina, qysh ne mund të lëshojmë, shkon vendin tanë, tha nuk lëshojmë me këta dokumente. Dhe jam këthi këtu, edhe zgjidhja mas dy jave, të ntim, se kisha me konë punë. Edhe dokumentat i kom plëcu, kom shkon Prishtin, i kom plëcu dokumentat për me marrë tash një viz prej ambasade Gjermane, si kur të isha një njeri që për herë parë shkoj në Gjermani. I kom dhënë kishtat, i kom dhënë dokumentat, i kom gjitha ato shka, si kur të kisha një pasaport apo një viz për herë parë me shku në Gjermani. Dhe kjo tash e kom shti një vizën, dhe më thonë, dje dy javë me datë, me datë nuk e di, e kom shti vizën dhe me gjashtin, e kom shti me gjashtin të këti muj, e tash jam të prit
edhe kur thirrin telefon, thoin është veshën për punim edhe ma shumë nuk di. E kom telefonu edhe avokatin, se me gjithë se kam familjen në Gjermanin, e unë jam kry familjar dhe unë mbaj familjen, dhe unë vetëm, i vetëmi unë jam që punoj, gruja vetëm pak punon, edhe duhet gjithçish me shku në Gjermani, se kam edhe 3000, kam nën moshën 18 anë, janë 17, 15 edhe 9. Duhet me shku atje. Tash i kom shtinja atje dokumenta, cukur me shku për herë parë në Gjermani, tash sot do të vënoha, nuk e di. I punoj dy puna atje për shkak se me një rogë nuk mundem familjen me mbajt atje, duhet me punu dy puna, e tash njëna punë më ka largu pe punë, më ka thonë, mund është me ardhë veç kur të mvyjë në herë, se kom gjithë tjetërin, se i vënu shumë, e tjetëra nuk më ka largu hala, po më besoj që dhe e du të më largonë, në qofë se vënu në hala më shumë. Ju pra e një pajisur edhe me pasaport Kosovës, se cila fillimisht ju kishte humbur, dhe keni posedoni edhe një e-mail me të cilën komuna në të cilën ju jetoni në Gjermani, u a garanton se ju jeni vendasi ati vendi dhe pa marë parasysh të gjitha këto dokumente që ju i keni, organet këtu nuk ja kanë lejuar që të merë një aeroplanin dhe të këtheni përse në Gjermani apo jo? Po, qash, ashtu, si që thatë jo. Nuk me kanë leju të shkoj të dalë prej Kosovës. Me kanë këthy këtu. Dhe si pasu e kësaj, pra jo, tash me keni humbo njën invent të punës? Njën invent të punës kam humbe dhe rezikoj edhe vendin tjetër të humbit. A keni provuar që në base të shkoni tek Ministria e Punëve të Jashme dhe Diasporës për të pyetur nëse mundën ata të ju agjendo një zgjidhje ose qof me dikën nga aty ose diçka të ngjashme për t'u amundsuar rikthimin tuaj sa më të shpejt në mënyrë që të mos e humbni edhe vendin e dytë të punës? Tash, me ju thonë drejt, unë vje keq shumë për vendin tim, që është këtë pozitë. Mu me kanë humbë keq shpresat, gjitha shpresat për në Kosovë, dhe kam vendosë me morë pasoshin Gjerman, dokumentat i kam këtu, i kom nxerë, i kam këtu, edhe unë, edhe familjarët e mi, motrat edhe vllaznit që i kam Gjermani, vetëm që më ka ndodhë këj rast, të gjithë po dojnë të kenë dokumentat e Gjermanisë, se po mendojnë që edhe neve të në ndodhë këj rast, nesra, apet në do të na humbë punda, apo do të kemi kësi pasoja së qysh une i pata. Gjënë kësaj periude, pra, tha që jeni më shumë se 30 vite atje, nuk posedoni pasaport Gjermane, po jeni vetëm me leje qëndrim? Jo, se vetëm me leje qëndrim, se pasaportin Gjermane kom pas drejt mas 8 vite me marë. Ta është për momentin ka drejt si cili, mas 5 vite me marë, por nuk kom dash, se unë jam i Kosovës, shqiptar i Kosovës, dhe kam dëshirë ta kam pasaportin e Kosovës. Leje qëndrimin e Gjermanisë, pasaportin e Kosovës, se jam prej këtu, dhe prej këti veni. E në ministrin e mbrenshme, si thatë jo, po ministrin e jashme, mu më kanë hubë gjitha shpresat, nuk kam besim, nuk kam shpres, si thojnë një fjallë, nuk kam forcë që të shkoj askon tjetër, mi kanë hubë gjitha shpresat. Se letë që s'mi krynë punë, po edhe nuk o marrin parasysh, asysh, një fjallë, veç të së punë e jemi edhe shko ku dushë. Dhe tash që përpres një miratimin e vizës tuaj për të këthyër për sëri në Gjermani? Po, tash që i kom dërzu, gjitha ato dokumentet që i kanë kërku ata, i kom dërzu, tash ambasada Gjermane i përpunon, i qënë Gjermani, ata ja këthejnë, me siguri që ja këthejnë pozitiv, edhe ambasada Gjermane, kur të më lejmërën atëre, du të më shku me morat vizën, për herë por janë, që është e visë, si duket, as vetë se divisht besoj që është një visë sa për një mujosh, apo sa për me hinjë në Gjermani, e pas taj e marat lejën në qëndrimin që është e kompas originalin. A për shpresoni që së shpejtë dhe të përfundoj gjithë kjo dhe ju të rikëthejeni dhe të vazhdo një punën? Kur gjithë, familia juaj? Të shpresu si jam o kur gjithë, shpejtë sa në kanë humpë. On besoj,
Besoj se do dikur do të më bë. Po si të humbin më punat, si të prishet jeta atje, çka të më duhet tani, edhe dokument, edhe vizë, çka më duhet më. Dhe më vjen keq, më shumë më vjen keq se unë besoj edhe jam shumë i bindur që nuk jam unë i vetmi, se jemi njerëz, nuk jam i vetmi që kam humb këtë dokument, po besoj që ka edhe të tjerë që humbin dhe kisha bon apel shtetit tim që më ndërmarr masa për shtetas si të vetë në diaspor, kuj i ndodhë kësëra oste që të ndihmon që jo me afat një mujor, dy mujor me prit, po me një afat sa ma të shkurt, e me shku si cili në vendin e punës vetë. Ndërkësi që ju në shpresoj që së shpejt do të marrë fundë gjithë kjo dhe ju do të këthejnë një përsëri në vendit tuaj. Shpresat zdo t'i humbëm edhe unë shpresoj ashtu. Faleminderit shumë për kohën. Faleminderit. Kemi ndjekur pak kështu të ndërë.